Jemi në terminin ku do të bashkëbisedojmë edhe me mysafirin që kam të ftuar në studio për temën sa i përket shërbimeve që ofron qendra këshilluese në Sos Fshat. Është qendër ky e cila është hapur në kuadrin e Sos Fshatit që nga viti 2013 dhe ofron shërbime psikologjike nga më të ndryshme, tipet të ndryshme sa i përket kësaj fushë, dhe gjitha ofrohen falas për komunitetin. Nuk është se është promovu edhe atë shumë, nuk është se ka një uri rreth asaj se çfarë ofrohet pikrisht në këtë qendër, por gjithsesi stafi profesional ju pret me informacione nga më të ndryshme, me këshilla nga më të ndryshme të cilat ju kërkoni në qoftë se keni problem me fëmijët tuaj apo probleme të natyrave të tjera psikologjike. Në studio për diskutuar për punën që më bëhet në kuadrë të kësaj qendrës, kam ftuar psikologun Visar Salit. Visar, më njëjtë mirëse edhe në studion tonë. Mirë më njëjtë, mirë si u gjitha, për ndjetë të tjesëm. Qendra prej viti 2013 është hapë në Sos Fshat, por nuk është se është popularizuar edhe atë shumë në sajtë asaj çfarë këshillash dhe shërbimesh ofroni aty për komunitetin. A mund nga të regoni më në detaje për punën që po bënë në kuarit të kësaj qendra? Po, sigurisht. Qendra këshilluese është një projekt relativisht i ri ndër projektit të Sos Fshatit. Qëllimi i qendrës këshilluese ka qenë që të formohet një unit, një njësi, e cila do t'i mbështesë të gjitha projektet e tjera të Sos Fshatit që janë brenda aktualisht funksionale. Mirë po ndërkohë është evidentu nevoja e lartë të komunitetit të cilët kam pas nevoj për shërbimet e psikologut dhe shërbimet e pedagogut. Qendra këshilluese përbëhet prej psikologut, që në këtë rast jam unë, dhe pedagogut Vatra Abrashi, si dhe koordinatorës Ariana Shalja, cila e mbikëqyr këtë proces. Çka ndodhë? Në momentin e hapjes e qendrës këshilluese, ishte institucioni i parë, përveç institucioneve shëndetësore të cilat i ofrojnë shërbime psikologjike, ku qytetarët të cilët kanë qenë në rrezik. Kur them në rrezik, është në rrezik të humbjes së unitetit familjar, në rrezik të humbjes së kujdesit ndaj fëmijëve, ose fëmijëve në rrezik të humbjes së prindërimit për shembull, ose të prindërve në këtë rast, kanë pasur të drejtë që të vinë dhe të marrin shërbimet falas. Qendra këshilluese fillon dhe ofron këto shërbime, mirë po në pjesën e parë të vitit të cilën ne kemi bënë atë kohë, më thonë ka fillon në fund të vitit 2013, qendra fillon dhe fokusohet në mënyrë që të krijohet vizibiliteti për qendrën. Është punu shumë në këtë drejtim, në mënyrë që komuniteti të jetë i njoftuar lidhur me shërbimet të cilat ofrohen, si dhe krahas kësaj është prej që numri i rasteve të cilat kanë filluar të referohen në qendrën këshilluese ka filluar që të jetë më i ngritur. Njerëzit kanë filluar të marrin shërbime të cilat kuadër këtyre sferave kanë qenë gjithmonë konform kritereve të cilat qendra i ka vendosur për marrje të shërbimeve. Si janë njoftuar ata me kriteret apo si duhet njoftohen gjithë opinionet që po na ndjekin në momente se për më referu kësaj qendre, çfarë duhet të ketë parasysh? Së pari, të gjitha kriteret të pjesëmarrjes ose të qenit përfituesi qendrës këshilluese janë të vendosura në websajtin e, domthonë, e shoqërave të fëmijëve të Kosovës. Pjesa tjetër është që gjithë ata të cilët kanë nevojë të marrin shërbime, fokusi është që të dalim në ndihmë qytetarëve të Kosovës të cilat aktualisht e kanë të pamundshme t'i blejnë shërbimet e psikologut dhe të pedagogut special. Në këtë mënyrë, duke i pa këto ndryshime, atëre personat edhe kanë filluar dhe mu referu. Mirë po, bashkëpunimet të tjera të cilat i kam pasu qendrës këshilluese, si kur për shembull që qenë bashkëpunimet me qendra për punë sociale, bashkëpunimet me qendrën korrektuese, kanë dhënë rezultate të frytshme. Si dhe qendra këshilluese atëherë veç është bërë një qendër në të cilën kanë filluar dhe ju mbohen referime, si dhe vetë referime të anëtarëve të komunitetit për t'i marrë shërbime. Nëse ndalemi vetëm tek shërbimet, numri i shërbimeve të cilat ofrohen në kuadrin e kësaj qendre janë të shumtë. Përderisa derivojnë nga këto dy drejtime të psikologut dhe të pedagogut për shembull, janë puna është intervenime psikologjike, janë psikodiagnostifikime, janë përdorimi instrumenteve për matjen e qoftë koeficientit të inteligjencës, çrregullimeve të ndryshme, inventarëve lidhur me personalitetin, domethënë zhvillimi psikomotor, zhvillimi për organicitet, të gjitha këto shërbime të cilat ofrohen në kuadër të sferës së psikologut dhe terapia stimuluese, e cila zakonisht realizohet me pedagogun, si dhe vështirësive në të nxën të cilat zakonisht i hasin domethënë te fëmijët të cilët po fillojnë apo referohen atëherë nga mësuesit kur evidentojnë që kanë probleme sidomos në manifestimin e tyre i hershëm. Kështu që është një ekip multidisiplinar i cili bashkëpunon me njëri tjetrin dhe gjithmonë po kemi sukses për në arritje dhe mirëzgjidhje në mënyrë sa më të mirë këto sfida.
Cilat janë nevojat më interesojnë e komunitetit cilat e adresojnë ata po kërkojnë këshil nga ana juaj, po më interesojnë me identifiku pak e së problemin e shoqnisë, se për qëfar ata po orientohen të psikologu. Êshtë interesante temi se nevojat duke si kur kategorizohen për nga mosha me cilën personat të lojnë dhe vinë. Për shumë, personat të cilit janë më brenda të njëzetave, janë personat të cilit kanë potencial të vojnë nga qëgullime të panikut, qëgullime të sferës o angthit, qëgullime që kanë karakter të depresionit, dhe më thonë që shkojnë në kuadrë të kësaj pjese. Kurse ata të cilit janë më të rinjët, zakonisht janë ata të cilit kanë vështirësi, themi puna e adoleshencës, kanë vështirësi në punë e koncentrimit, vështirësi që ta rinjë dhe nashta ta kanalizojnë këtë energjin të cilin e kanë, tendencat të cilat kanë bëjnë me menagjimin e kohës, ndoshta mungesa vullnetit për një qështje të caktume, lidur me mësimin që do të tëtë se të ndryshime më rënë adoleshentës janë adekuate për moshën, sepse janë tipike dhe derivojnë për ndryshimeve hormonale. Mirë po të ata të cilët janë më të rritur, janë këto ndryshime të cilat bëhen evidente dhe e ullin cilësinë e jetës. Mirë po në anën tjetër e kemi një komponent që është shumë e rëndësishme, vlerësimi psikologjik. Për shkak se institucionet të cilat i ofrojnë vlerësimet janë shumë të pakta në Kosovë. Kjo komponent u ka ndihmuar shumë prindërve, duke u dalë ndihmë për të kryer vlerësimet për gjitha llojet e nevojave për fëmijët, qoftë për ata të cilët do të pranohen nëpër kopshte, nëpër shkolla, ndryshimi i shkollave, rastet e aksidenteve, të cilat kanë potencial për dëmtime organike, domethënë gjitha këto vlerësime që kryen kuadrin e kësaj qendre, ndoshta grupi i mesëm e bën grupin më të madh të përfituesve. Që në adoleshenca dhe rinje e hershme. Mirë po komponente rëndësishme janë të rriturit se dhe të vegjelit akoma më tepër për shkak se i kemi pjesë të drejtë për së drejtë të targetit ose të objektivës tonë. Si ka rezultue të rakjo punë që po bëni qoftë, nësaj për këtë vlerësimeve që ju thatë që është një segmentet më transishme të qendrës, si ka reflektu kjo të komuniteti edhe për rezultatet a mund të plasin? Po, qëka është e vërteta është e në analizat e cilat janë kryrë në kuadrë të qendrës këshilluse, rrët përfituese të rasteve, është vrej që ka një grafikon një cilë është vazhdimisht në ngritje të numrit të personave të marrjes së shërbimeve dhe të cilësi së shërbimeve. Jemi të ndëruar që kemi pas rastet të cilat janë referuar drejt për drejt nga institucionet më të larta të vendit, të cilat janë në shkallun dhe është e institucionet të tjera të cilat i ofrojnë këto shërbime dhe janë arë drejt për së drejt në qendrën këshilluese. Vrejet se vizibiliteti cili ka ndodhur gjatë tyre 3 viteve për të promovu qendrën këshilluese i ka dhënë rezultatet e veta. Qendra aktualisht nuk mjafton që nuk ka nevojë ndoshta që të përmendet saksisht brenda së fshatit të fëmijëve të tjera, për shkak se njerëzit kanë filluar dhe kanë informacionin, mirë po ajo që neve na duhet është që ky informacion të shpërndahet akoma më tutje. Njerëzit kanë filluar dhe kanë informacionin, mirë po ajo që neve na duhet është që. S'ka gjë hiç. Se isha tu e verifikuar se është drejt për drejt edhe live në Facebook. Kështu që po të ndërpres pak me që vesh të ndërpreva kështu të jo qëllimisht se mundën edhe shikuesit me po apër në spaqës tonë zyrtare në Facebook, programi më nëgjesit për ditën barë, bisedin që jemi duke shgirua në psikologi në San Saliku për klasin për shërbimet, ofrimin e shërbimet në kuadrët të qendrës këshilluese në sos fshat shërbimet gjitha këto, i për falas për komunitetin kështu që në qëllë se të rinë i pytje konkrete shfrydzojnë në rastet dhe mundësim të Në kuadrë të kësaj, që apo du me prek pjesë më të madhe të impaktit është se, qëndra këshilluese përveç saj ka realizu aktivitet. Qëllimi aktiviteteve ka qenë që të promovojmë ndoshta një komunitet të integruar bashkë, duke i sjellë fëmijët prej shumë anëve, prej shkollave të cilat janë më të marginalizuar në aspektin social dhe ekonomik, duke i sjellë brenda kryeqytetit si dhe duke i bërë aktivitetet verore. Do të thonë kjo është aktiviteti i cili tash është përvitësuar, është realizuar për herë të vitit të dytë, edhe ka qenë një aktivitet i mahnitshëm. Çfarë aktivitete ka pasur konkrete atë? Aktivitetet konkrete kanë pasur qëllim edukativ rekreativ. Për shembull, kanë qenë aktivitete shkencore ku fëmijët kanë mësuar më shumë për teleskopin, mikroskopin, përdorimin e tyre, reaksionet kimike, aktivitetet mase tjera kreative, për shembull, ka qenë leximi, ku kanë lexuar pjesë të fragmente të caktuara, arti ku kanë pikturuar fëmijët, edhe kanë bërë punime të ndryshme, kështu që kanë qenë këto komponente të cilët janë udhëheqës për vullnetarëve, të cilët patjetër që duhen me i përmendë kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Falenderim Fidanit, Artës, flaktrimit dhe fletës për punën që e kam bo, për shkak se kanë arë pa kompenzim dhe i kam bështet me shumë sukses këto aktivitetet. A i kini kanalizu individ cilët kanë tregu rezultatën e përfitat e caktu, me se është shumë edhe kjo konsideroj se është munges në përshkolla tona që nuk profilizohen njerë se për qëfar kam prirje, që si do që tjetë fëmijët e marim një farë baze për e në fillim dhe e ka një ide se për qëfar mund të kemë prirje apo qëfar mund të kemë sukses shumë. Po, i kemi
kemi bërë një fan seleksionimi në mënyrë që të japim mundësi në aktivitetet të tjera të cilat ata do të mundet me qenë lider të aktivitetit. Kur viteve të ashme të bën ata të cilët kanë dhënë një rezultat më të lartë, një kreativitet më të lartë, kanë treguar një angazhim të bën domethënë lider. Po kuadër të kësaj, vjen të përmend ata aktivitete të tjera të cilat kanë qenë me rëndësi, për shkak se ne dimë që çrregullimet e spektrit të nxënjes akademike ose vështirësive në të nxënjen janë vështirësi të cilat në popullin ton nuk njihen aktualisht si lloj të çrregullimeve. Dhe si të tilla fëmijë të cilët i kanë pasni potencial për vështirësi në të nxënë gjithmonë janë cilësuar si fëmijë të dobët, fëmijë të painteresuar për mësime dhe pasaj kjo kanë hyrë në një cikël ku nxënësi është ndëshkuar, ka humbur motivimin e të tjera. Janë mbajtur trajnime në shkolla. Në shkollën Hilmi Rakovica veçanërisht në mënyrë që t'u japim një rast edukatorëve të kuptojnë pra në aspektin fiziologjik se çan do të fëmijët të cilët vuajnë nga çrregullimet e vështirësive në të nxënë. Domthonë ka qenë një komponent që ka qenë shumë e rëndësishme në mënyrë që të evidentohen elementë simptomat e para, të evidentohen karakteristikat të çrregullimit dhe pra asaj kohe kemi pas raste të cilat në mënyrë të vazhdueshme referohen në qendrë këshilluese për të marrë shërbimet për me emënjanu këtë lloj çrregullimi. Trajnimet e tilla e kemi mbajtur vetëm në një shkollë. Aktualisht vetëm në një shkollë, mirë po. Plan të zgjerohen. Pikërisht. Synimi është që t'ju ofrojmë ndihmë në këtë aspekt edhe shkollave të tjera të cilat mundet me pas nevojë për një trajnim të tillë për shkak se është një trajnim i dobishëm, ku ndërthurët komponenta psikologjike dhe ajo e edukimit special bashkë. Kështu që do t'ju shërbej mësimdhënësve në punën e tyre me fëmijët të cilët i kanë këto probleme. Okej, apo i përcjellni tash ata fëmijë me të cilët keni punuar apo aty ku i keni mbajtur trajnimet se sa ka pasur rezultat, si ka qenë efekti? A mund të flasim edhe pak për këtë? Qendra këshilluese ka një karakteristikë që na e thonë follow-up program. Në të thonë përmes follow-up programit, të gjitha rastet të cilat dalin nga qendra këshilluese, ne i kontaktojmë ko pas kohë për të pasur çka ka ndodhur mas marrjes së shërbimit. Dhe shohim që rastet të cilat aktualisht e kanë marrë shërbimin, janë rastet të cilat janë fuqizuar, kanë krijuar një reziliencë dhe të cilat kanë vazhduar në komunitet të jetojnë duke ngritur cilësinë e jetës, do të thonë pa probleme që paraprakisht e kanë pasur. E njëjta ndodh me fëmijët e shkollës Ilmi Rakovica, të cilët e kanë pasur këtë problem. Ç'ndodh është se përmes teknikave të cilat u janë dhënë edukatorëve dhe fëmijëve me të cilët është punuar drejt për së drejti, tani shohim që ka një ndryshim pozitiv në rezultatet ose suksesin e tyre shkollor. Për këtë arsye tentojmë ta promovojmë sa më tepër këtë program në shkollave të tjera në mënyrë që ato të përfitojnë sa më shumë prej kësaj pune. A keni pasur interesim nga ana e shkollave të ndryshme për me marrë të tilla shërbime për ju, apo ju po i kërkoni ata? Se në Kosovë është kjo një problem. Ata që kanë nevojë nuk kërkojnë, ata që japin këshilla, ata kërkojnë nevojtarët. Është vërtet. Çka është, po, domethënë prej shkollave të tjera po kemi pas. Realizimi i bashkëpunimit me psikologët e shkollave të tjera na kanë ndihmuar që ata të bëjnë referimin e rasteve. Për shkak se përderisa psikologu i shkollës mundet me bë punë këshilluese, psikologu klinik që në këtë rast jo mund të bëj pjesën e intervenimit, diagnostifikimit, domethënë çfarë do të ka me pjesën e psikologjisë klinike, ky bashkëpunim është realizuar. Pastaj ne kemi ato që bëjmë psikolog fluturues, që në për një shkollë tre psikolog, gjë që nuk ka sens funksionimin këtë mënyrë, mirë po gjithsesi ashtu ndodh. Ata identifikojnë dashur rastet prej çdo të tria shkollave dhe i referojnë në qendrën këshilluese. Që do thotë ka një numër të madh të rasteve. Mirë po, ndoshta është e mirë që komuniteti të jetë informuar për shkak se ndjejmë se akoma ka njerëz të cilët mundën me pas nevojë për shërbimet e qendrave këshilluese, e ato të mos jenë, domethënë të informuar që mund të marrin këto shërbime. Sa i përket komunitetit, a konsideroni se është mjaft i informuar për këto shërbime që ofroni edhe a ekziston akoma ajo stigma ta quajmë kështu se të shkosh te psikologu? Pak sa hezitoj. E vërteta është stigma vazhdon të ekzistojë. Ndoshta nuk do t'ja bëj fare në komunitetit për shkak se si duket shërbimet e psikologëve janë të stigmatizuara ndërkombëtarisht në çdo vend të botës. Mirë, po të na është padyshim që është na e theksuar për shkak se psikologjia është relativisht e re dhe njerëzit nuk kanë shumë dëshirë të dinë që të njihen që ata shkojnë dhe marrin shërbime të psikologu, por çfarë karakteristikë është që rastet të cilat e kanë pasur rezultat shumë të mirë. Kanë qenë raste të cilat ndoshta kanë promovuar qendrën këshilluese për jashtë dhe u kanë thënë individëve që unë kam qenë dhe ka qenë shumë e mirë për mua, ta rekomandoj me shku. Gjatë që me një farë mënyre ka qenë surprizuese për punën e funksionimit të qendrës, por stigma vazhdon të jetë prezente, ne kemi një kontratë të konfidencialitetit të cilën në nënshkrujmë vazhdimisht në mënyrë që t'i ofrojmë rahatin maksimal dhe paqen shpirtërore personave të cilët vinë ti marrin këto shërbime që të sigurohen se gjërat të cilët diskutohen mbesin, domethënë të padiskutuara për jashtë.
si dhe komuniteti ka filluar që tjeti vedishëm. Mirë po, gjithsesi, ndoshta përmes këti emisioni dhe shumë emisioneve të tjera, ne kemi lëbu që të arrim edhe të ato familje të cilat është mundshme që do t'i ke nevoj për shërbime, po që nuk kanë për t'i marrë shërbimet në vendet të tjera, ose janë shumë të kushtuashme. Ok, falem për shërbime cilat kemi ofruar në për shkollat, për fëmijët me problemin e të nxënë, po të flasim pak edhe për fëmijët e moshave më të vogla të hershme, do të thotë kur vrem një hiperaktivitet, mund vrem një pasivitet, apo të tila gjana. Çfarë rekomandoni në këto raste dhe a keni raste të shpeshta realisht, qoftë që referohen edhe prej qerdheve apo... Po, janë rastet të cilat janë evidente. Çfarë ndodh? Na gjithmonë do të shohim këto çrregullime sikur çrregullime të cilat padyshim që kanë një bazë organike. Për shembull, çrregullimi i hiperaktivitetit manifestohet si pasojë ngritjes së një hormoni që njihet me emrin kortizol. Pra kortizoli është hormoni i stresit dhe meqense ka një ngritje të këtij hormoni dhe është në fazë të prolonguar, atëherë fëmiu shkakton distres. Ky distres manifestohet përmes sjelljes hiperkinetike, që në këtë rast na e quajmë çrregullimi i hiperaktivitetit. Pastaj kjo varësisht se na kemi lloje të ndryshme të çrregullimit ADHD, që në këtë rast është çrregullimi i hiperaktivitetit me mungesë vëmendje, domethënë fëmiu nuk ka aktivitet hiperkinetik, me hiperkinetik dhe me vëmendje, si dhe me hiperkinetik dhe pa vëmendje, që është akoma më e vështirë. Raste të cilat referohen zakonisht në raste të cilat evidentohen në fëmijëri të hershme, mirë po si të tilla në komunitet gjithmonë njihen sikur fëmijë të lastruar. Klinikisht mundem me e diagnostifiku këtë problem atëherë kur fëmija fillon shkollën për shkak se vret që pavarësisht fëmija ndoshta ka një mënyrë të rezonimit e cila është adekuate për të kryer shërbimet e veta në aspekt akademik, tregon një rezultat shumë të ulur. Terapia të cilën e përdorim është emotion regulation treatment, domethënë terapia e rregullimit të domethënë emocionale të lëvizjes. Qëllimi është që në mënyrë graduale të desensitizuar, themi, ose të përshkallëzuar, të stimulojmë rikthimin e fokusit, ose të stimulojmë fokusin. Duke stimuluar fokusin, ne arrim të mësojmë fëmijët mekanizma në mënyrë që ata të fillojnë të kontrollojnë sjelljen. Përgjithsisht, terapia e cila përdoret për çrregullimin e ADHD është një terapi relativisht e gjatë, për shkak se fëmijët mësojnë, domethënë krijojnë mekanizma të rimbrojtës. Por derisa më herët ka qenë farmakoterapia e cila ka kryer rezultatin, ta gjithmonë bashojmë nga ana e terapisë, domethënë stimuluese ose terapisë korrektuese, modifikimit të sjelljes në mënyrë që të shohim këto rezultate, për shkak se farmakoterapia ka pas raste kur ka dhënë domethënë efekte të kundërtave jo të kënaqshme. Megjithatë, gjitha këto konstruoj se bëhen në bashkëpunim me familjen. Po. Familjet tona të bashkëpunojnë ngushtë me psikologun në mënyrë që ta përcjellin cilën e fëmijëve të tyre, varësisht çfarë problemi përkati s'ka ai apo jo. Çfarë është e vërtetë është se për shkak të çrregullimit ADHD hiperaktivitetit mund të jetë një, mirë po ne kemi çrregullime të sjelljes, çrregullime të ndryshme të aspektit emocionale të tjera. Është interesante që prindërit të gojë një interes jashtëzakonisht të lartë bashkë. Ndoshta në shumë të pak janë rastet në të cilat nuk e kemi gjetë këtë bashkëpunim në nivelin që ne e kemi pritë. Mirë, po është jashtëzakonisht, po ne është surprizuese se si ka mundësi që një profesion kaq i ri, i cili po ofron relativisht, domethënë, fond në Kosovë, prindrit kanë një interes jashtëzakonisht të madh për bashkëpunim. Mirë, po çfarë është e vërtetë, është duke u mbështetur për shkak të terapinë e sistemeve, nëse një antar i familjes nuk funksionon mirë në aspektin e shëndetit mendor, të gjithë të tjerët janë të smurë. Andaj, këtë aspekt e shohim që familja me të vërtet investon në mënyrë që të ngritë mirëqenien e fëmijës dhe kanë sukses. Më një i falenderoj të gjithë ata prindër të cilët me të vërtet kanë qenë shumë koshient lidhur me problemin që fëmijët i kanë pasi, kanë referu si dhe kanë bashkëpunu vazhdimisht me ta për të përmirësuar cilësinë e jetës së fëmijëve. Okej, Avisar, për fund, a mund të flasim pak për orarin, kohën, kur ju jeni në dispozicion për komunitetin që pritni dhe t'japni këshillat varësisht nga problemi që ata referojnë. Po, faleminderit për hapësirën përsëri. Orari gjithmonë ne punojmë prej orës 8 deri në ora 4 nëse shatrat e fëmijëve. Ata munden më referu gjatë kohës, por gjithmonë duhet të bëjnë një kontakt para prak në mënyrë që ne të shikojmë sa kemi mundësi për me bëjë një termin. Dhe të japim ndoshta ti përshtasim edhe kohën prindërve sepse ka të atil të cilët mund të jenë në angazhime. Si dhe, ne punojmë nga hëna deri në ditën e premte. Ne kemi një spend, një kohë të caktuar në të cilin i ofrojmë shërbimet
dhe zakonisht i kemi marrë raste deri në 3 muaj, kur kanë qenë raste të cilat kanë qenë më të komplikuara, kemi vazhduar edhe për një vit të tërë. Mirë po, gjithmonë duhet pas parasysh që me përmirësimin e simptomave ose me largimin e tyre, ne duhet gradualisht të fillojmë të mbyllim trajtimin në mënyrë që të japim përparësi rasteve të reja të cilat ndoshta janë më në nevojë për marrjen e shërbimeve psikologjike. Kështu që të gjithë prindërit të cilët janë rrethana të cilët na i përmendën paraprakisht, të shfrytëzojnë këtë mundësi për shkak se kjo është e hapur për ta, ne ju sigurojmë që do t'ju mirëpresim, si dhe do të bëjmë të pamundurën në mënyrë që të përmirësojmë çështjet e lidhura me problemet të cilat ata i paraqesin. Qendra është në SOS Fshati. Qendra është brenda SOS Fshatit të fëmijëve të Kosovës, në Veljani. Sal, faleminderit shumë për këtë këto informacione që na shpalosi se i përket funksionimit të kësaj qendre, që konsideroj se ka qenë shumë e domosdoshme dhe nevojshme të në Kosovë dhe besoj se kemi me pas shpresojmë, ose pas shumë raste, po nisur nga ajo që jetojmë në një shoqëri që kogja balafaqohemi me probleme, stese, kësi, ma mërmendja se ka nevoj për në arru. I falenderoj për mundësinë që na keni dhonë, për ju afru ma afru komunitetit për mes radio televizionit listenit, cili vazhdimisht nga ka pështetë. Faleminderit shumë.